tjetër që kemi këtu, a kemi, kemi bomba tjera të Lindës? Linda sikur shpejtoj që të mos takohej me Ganiun në Prime, sepse ashtu na lat kuptohet edhe Gani kur erdhe. Pas kemi pasur edhe vizitën e Gani. Po shumë pëlqej është që është një ndal komentet për Alaudinit edhe prezentuesës, kjo për faktin se nuk është desh nështa me dhonë informata, sepse u dukë me pas informata prej jashtë edhe me dhonë banorve, që kjo nuk lejohet, ha? Absolutisht jo, dhe ju rral herdini detyrohet me ose pa dashe me lujt një loj avokati në skem, për shkak që bashkë situatave të tila, sepse sigurisht që Linda kur ka dal prej Bigut ka marr një mori mesazhesh edhe shumica janë mesazhe me tendenca, kështu që ato nuk mund të merren parasysh për sa kohë nuk të paraqesim fakte që ti me u bazon diçka, aq më pak me thënë me një notë të spektaklit Prime që ka një audiencë gjatë madhe që ndjekin si në televizion, si në çështë live edhe në YouTube.